martohet në ditëlindjen e tij të 93. Njeriu i dytë që eci në Hënë publikon pamjet nga dasma e tij. Njeriu i dytë që eci në Hënë thotë se ai dhe Anca Faur janë pa aq të emocionuar sa dy adoleshencë në ratisje. Baz Adrin, njeriu i dytë që eci në Hënë, ka njoftuar se është martuar me partnerën e tij për shumë vitesh në ditëlindjen e tij të 93. Astronauti në pension, festoj ditëlindjen të premten dhe tha në Twitter sa i e lidhi njën me doktoresh Anca Faur, 63 vjeçare, në i ceremoni të vogën në Los Angeles, shkruan The Guardian. A ju tha ndjekseve të ti se qifti ishin të emocionuar si adolescent që arratisen dhe ndau dy fote në dasma. Aldrin shkoj në ditëlindjen time të 93 dhe në ditë që do nderohem gjithashtu nga Living Legends of Aviation, kam kënaqësi njoftoj se dashuria ime prekosh me doktoresh Anca Faur, dhe unë jemi tashmë të martuar. Ne u bashkuam në martesa në shenjë dhe në ceremonitë vogël private në Los Angeles dhe jemi pa aq të emocionuar sa adoleshencët. Ford ka punuar si nëngretare ekskluzive e Buzz Aldrin Ventures, ju nga viti 2019, si pas faqes së saj në LinkedIn.